Mejram Shqipëris ka i mëskaj, u dhëtuam së bashku për të përmbushur nevoja tuaja. Ne të rokitëm dhe ju i hapët dyert për ne, sepse erdhëm në kohë. Vit pas viti, Unioni Shqiptar Kursim Kredi ndërtoi themelet e mirëqenies suaj. Qindra ferma dhe aktivitete prodhuese u ngritën në mbar vendin dhe vazhdojnë të rriten. Unioni Shqiptar Kursim Kredi, institucion i rëndësishëm kreditimi në zonat rurale dhe urbane. Ne jemi për herë me ju, ne ecim së bashku drejt progresit.